Prigozhin nxehet përsëri. Këtë herë ai u nxit nga parlamenti francez që e ka cilësuar grupin e tij të mercenarëve Wagner si një organizatë terroriste. Dhe të mërkurën ai kërcënoi drejtpërdrejt presidentin francez Emmanuel Macron, duke ju përgjigjur një pyetje nga gazetarët rusë. Prigozhin pohoi se Wagner po shpëtonte njerëzit në Afrikën Qendrore, ku Wagner ka fituar një bazë të fortë dhe zvogëluar ndikimin e pranisë së Francës në rajon. Ne mund t'ia nxjerrim dhëmbët Macronit me pinca, dhe në përgjithësi dhëmbët e të gjithëve që flasin fliqësira rreth Wagner, citohet të ketë thënë ai. Të martën ligjvënësit francezi bën thirrje BE-s të regjistrojë Wagnerin në listën e grupeve terroriste të bllokut dhe të zbatojë më shumë mjete ligjore për ta bërë të mundur aktivitetin financiar të Wagnerit në Europë.